Tani, çfarë bëm? Ja po ju prisja ju. Po vonuam ca minuta se ndaluam për të marrë Teutën. Kush? Na pret ke rrugisa e saj. Po ti çfarë ke aty? Kush i solli? I solli Tom. Ku le takimi me Tom? Atje te Silvia. Nisemi. Marrim Teutën dhe drejt ke Silvia. Mirë. Dola tamam me kohë. Nisemi? Nisemi. Shtylla telefonike që do të presim është në cepi rrugës, pranë kuesturës. Ne të tre do të punojmë, kurse ti Bledi, në ti Teuta do të bëni roje. Sonte në të gjithë Shqipërinë do të pritën telët. Kjo do të jetë nata e telave të prerë. Ju të dy duhet keni kujdes. Vendi është shumë i rrezikshëm. Po të mos e kryejmë aksionin, do të turpromi për para shokëve. Duhet kemi kujdes mos bijem në asnjë mënyrë në duart armikut. Mos kimi ratove. Debatikasit nuk bien kollaj në duart armikut. Dhe në rëndin, ato dinë se si të shpëtojnë. I lumt. I lumt pioner. Tani ngrihemi dhe shkojmë për tek vendi tonë. Edhe pak dhe fillon aksioni i madh. Çonti. Ti Teuta, do shkoni në vendet tuaja. Po të shikoni gjithë të dyshimt, ne mjaftoni. Nisë. Seni, ti do marrësh litarën dhe do ngjitesh në shtyllë ta lidhësh poshtë. Sepë në litarë tjetër ta javësh poshtë. Qartë? Përse duhet litarë? Litarë duhet për të ardhëzuar shtyllën avash-avashi, mos të bëj zhurmë.
Avandi. Ce știu? E kapën duke thyer xhama të shtëpive të oficerëve tanë. Si të quajnë? Bari. Ke prindër? Jo. Se jeton? Me që të gjej. Dhe me shtë vjetës? Jo, zotë i vetëse, unë zvjetë kur. Po pse të i vetë gjamin atërë? Jo, po kur unë pokaloj ande i më dhe i kove plera. Dhe që lova dritarën që kështë dritë. E ndrejqët? Jo. Linja të regon e këpurur. Pyet anë disa vënde, as të zotë i prefekt nuk punën telefonës. Tu! Ditë jo është! Mërë është të mi stresë me vete. Ta të iqë komunistë shqiptarë më tërbuan. Kur unë isha duke vëjtuar, pashi po vinin drejtush 2 milicë. Me qëllim që të tërhiqja vëmendjen e tyre, mora një gurë dhe qillova xhamin e shtëpisë oficerave. Ata më panë dhe më kapën. Po pastaj ku të çuan? Më çuan në kullestur dhe më futën në një biruc. Aty mora vesh dhe suksesin e aksionit ton. E po shkoj dhe kjo. Nuk munduam të nxirrnim me aksion nga biruca. Do ta maj mend natën e telave të prerë. Pionierët debatikas, me gjithse të vegjil, ishin trima e të vendosur. Lufta kundër pushtusve të ratarve i rriti para kohe, i bori burra, duke qenë akoma fëmijë. Sofrës i...